Sa po e mirëkthyer live në studio, jemi me të ftuar, në fakt do të kemi dhe do të bisedojmë gjatë lidhur me zhvillimin e protestës që pritet të zhvillohet sot në orën 19 të opozitës bashkuar jo parlamentare me Floida Kërpaçin, ish deputete parti e Lëvizje Socialiste për Integrim. Mund të falenderoj shumë që je këtu Përshëndetje, mes ju nesh falenderoj dhe unë shumë për ftesën. edhe që jemi bashk pak para se të zhvillohet kjo proteste sot me. Cilat janë pritshmëritë? Ka një agjendë Në Opozita e fakt, bashkuar për ditën e sotme. sot pritet të ketë një protestë jashtëzakonisht shumë anësështore, me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të të gjithë qytetarëve shqiptarë, të cilët do të jenë të Tiranës, por të shumtë dhe që do të vinë nga e gjithë Shqipëria, të rinj dhe të reja, të cilat bashkohen me kauzën e opozitës së bashkuar, bashkohen me misionin që ne kemi për të garantuar zgjedhje të lira, zgjedhje të ndershme, por mbi gjitha për të shëmbur këtë sistem që ka instaluar Edi Rama me klikën dhe me grupet e tija kriminale dhe për të instaluar një sistem i cili është në shërbim të qytetarëve, një sistem i cili punon për qytetarët dhe rikthen shpresën në Shqipëri që qytetarët jetojnë dhe të zhvillojnë jetën e tyre këtu. Kjo është një retorikë në fakt që ne kemi dëgjuar që në krye të herës që kur ka nisur zhvillimi i protestës së parë të opozitës bashkuara jo parlamentare dhe më Nuk, në pas fakt nuk është me retorikë, dorëzimin është e realiteti. Ne përcjellim zërin e qytetarëve. Kemi shkuar në çdo qytet, në çdo fshat, kemi takuar të rinj dhe të reja, kemi parë dhe se si janë braktisur qytetet dhe fshatrat nga të rinj dhe nga të rejat edhe nga qytetarët shqiptar, sepse kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk ka punuar dhe nuk i ka vendosur politikat e shtetit edhe vëmendje shtetërore në shërbim të tyre, por është vendosur i gjithë shteti në shërbim të këtij grupimi kriminal. Sot shohim se si banorët e Unazës së Re dalin nga shtëpia. Pse? Sepse shteti vendoset në shërbim të një projekti korruptiv i cili për 2 km rrugë do të marri 40 milion euro, ndërkohë qytetarët e thjeshtë dhe të lirë dalin nga rruga. Kështu që nuk është retorik kur flasim për realitetin, për vështirësitë e familjeve, për vështirësitë e të rinjve dhe të rejave, për të jetuar dhe për të përballuar jetën në Shqipëri. Ne përcjellim zërin e qytetarëve dhe qytetarët janë njerëzakonisht shumë të irrituar, janë pa shpresë, kërkojnë largimin nga Shqipëria dhe duhet të stopojë ky realitet. Prandaj protestat tona janë të jashtëzakonshme dhe po ta shikoni nga protesta e parë deri te protesta e kaluar, por edhe e sotmja ka filluar dhe është akoma edhe më shumë në rritje pjesëmarrja dhe mbështetja nga qytetarët e thjeshtë dhe qytetarët e lirë, të cilët janë të lodhur, duan që të ketë zgjedhje të lira, duan që të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, ku votat jetë përfaqësuese, ku njerëzit të cilët janë në krye të shtetit drejtojnë shtetin me përgjegjësinë plot për të shërbyer qytetarëve dhe jo për të shërbyer njerëzve të cilët apo grupimeve të caktuara oligarkësh Oligarkët. edhe njerëzve të lidhur me krimin e organizuar. Katër letra publike dërguara nga kryeministri Rama, të cilat me gjasa dhe mund të vijojnë në ditët që vijnë. Letrat e Ramës mua si të re në fakt më duken një fasadë e radhës e kryeministrit i cili nuk kërkon absolutisht të gjejë zgjidhjen, as nuk e do zgjidhjen, sepse po të kishte dashur të mirën e vendit, po të kishte dashur të mirën e të rinjve dhe të rejave, do të kishte larguar një orë më parë nga jo karrige dhe nga pushteti i tij, por ai dhe mazhoranca e tij duan pushtet, duan karrigen, nuk duan Shqipërinë, nuk e vendosin Shqipërinë të parën, kështu që për sa kohë që nuk ka zgjidhje dhe zgjidhjen e ka dhënë opozita së bashku me qytetarët e thjeshtë të vendit tonë për të pasur një qeveri tranzitore e cila do të garantojë futjen e vendit dhe garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, pa diskutim që çdo gjë tjetër është një farsë dhe një mashtrim, siç kemi dëgjuar nga kryeministri dhe mashtrimi që do të hapeshin 300.000 vende të reja pune, por në fakt 400.000 qytetarë shqiptar janë larguar nga vendi jon, ashtu siç kemi dëgjuar që edhe do të kishte shëndetësi falas, por në fakt shëndetësia sot është rënuar, ashtu siç do të mbështeste të rinj, por në fakt sot të rinjtë shohin mbështetjen dhe largimin jashtë Shqipërisë sepse nuk janë mbështetur dhe janë injoruar dhe janë përbuzur nga ky kryeministër dhe nga kjo qeveri dhe ndodhemi në një situatë e cila është situatë alarmante që kërkon zgjidhje të menjëhershme ku protesta dhe e drejta qytetare për të protestuar e ka çdo qytetar i cili do t'i bashkohet sot protestës së opozitës, do t'i bashkohet protestës jo të floides si politikane, po floides si të re, e cila do të punojë për vendin, do të punojë për të rinë dhe për të reja dhe të gjithë bashkë
si qytetar shqiptar të vendit për të hapur një kapitull të ri dhe për të instaluar në vendin tonë një sistem politik I cili është në funksion të qytetarëve dhe të rinjve dhe të rejave. Çfarë keq që ka për opozitën tulet në Tryezë? Për shkak se kjo krizë ka mos e 4 muaj tashmë që ka vënë ngërt Shqipërinë, thirrje nga ndërkombëtarët. Këtë do të ulemi në Tryezë, do të ulemi me Ramën, I cili është përgjegjësi I situatës së ku ndodhet vendi jonë sot. Është përgjegjësi sepse Shqipëria është vendosur në hartën e zezë të vendeve që janë të kanabizuar dhe të qeverisjeve, të cilat janë të qeverisje është e lidhur me krimin e organizuar. Me këtë njëri do të ulemi dhe do të flasim. Ky që e ka sjell vendin këtu ku jemi sot dhe e ka larguar vendin nga Bashkimi Evropian, nuk mund të flasim me një njeri I cili bën kompromis me krimin e organizuar, me botën e errët të njerëzve të cilët nuk e duan Shqipërinë dhe e largojnë akoma edhe më shumë Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Ne duam, ashtu siç edhe të gjithë qytetarët shqiptar duan, që Shqipëria të futet sa më shpejt drejt Bashkimit Evropian. Po nuk mund të futemi me një kryeministër të tillë, I cili e ka vendosur Shqipërinë në hartën e zezë dhe I ka vendosur Shqipërisë një ollën e zezë. E kemi thënë dhe jemi shumë të vendosur për që të ketë zgjedhjet lira dhe zgjedhjet ndershme duhet që të ketë një qeveri tranzitore. Zgjedhjet e 2017-s treguan, I kemi faktuar, I kemi denoncuar se si qeveria, se si njerëz të lidhur dhe të brenda qeverisë, njerëz të cilët të vendosur nga vetë kryeministri ishin pjesë e vjedhjes së votave me banda dhe me krimin e organizuar. Kjo nuk është vendi dhe Shqipëria dhe demokracia që duam ne në vendin tonë. Ne duam zgjedhjet që garantojnë votën të jetë përfaqësuese. Këtë duam. Dhe besoj që kjo është shumë e qartë dhe nuk mund të ketë kompromis me një njeri I cili bën kompromis në kurriz dhe në dhe shton hallet edhe vështirësitë e familjeve shqiptare. Atëherë ç'ndodh me Shqipërinë kur askush prej dy palëve, po marrim kryeministrin nga njëra anë dhe kryedemokratin nga ana tjetër nuk I lëshon pe njëri tjetrit. Shqipëria është në protest. Qytetarët shqiptar janë shumë të vendosur për të vazhduar aksionin e qytetarëve të thjeshtë dhe të lirë, duke protestuar dhe duke treguar se alternativa e tyre dhe zgjedhja e tyre nuk është ky kryeministër I cili erdhi në pushtet me votat e vjedhura dhe me bandat dhe me krimin e organizuar. Kështu që zgjidhja është shumë e thjeshtë dhe është shumë e qartë për të gjitha palët dhe për gjithë qytetarët shqiptarë. Kryeministri po bën rolin dhe po bën sikur nuk e kupton këtë gjë, duke çuar lart e poshtë letra të cilat nuk kanë asnjë lloj vlere, janë një fasadë e radhës së tij, ti lëm fasadat, të shkojmë në një qeveri tranzitore, të largohet një orë më parë, sepse sa më shumë vazhdon të rri, aq më shumë dëmton familje shqiptare, aq më shumë dëmton të ardhmen e të rinjve shqiptar, aq më shumë dëmton të ardhmen e vendit tonë. Për të rikthyer edhe një herë protestës së ditës së sotme, aty ku është synimi kryesor pra për të I mëshuar edhe më fort të retorikës së vazhdueshme të bërë prej jush, pra si opozitë e bashkuar. Në protestën e 11 majit u shënuan akte dhune, por sigurisht edhe incidente cilat dolën po themi në thonjza jashtë skenarit të opozitës. Pritshmëritë e kësaj radhe dhe po themi një ditë më parë edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ka bërë thirrje qytetarëve që të mos shfaqin akte dhune gjatë protestës në të njëjtën kohë edhe presidenti I Republikës. Unë do ta citoj çfarë ka thënë ai në letrën e tij që reagon pak para se zhvillohet kjo protestë. Thotë që në prag të kësaj proteste kombëtare drejtuesit të opozitës bashkuar, duke shprehur bindjen se lëbimet paqësore demokratike janë të drejtë fundamentale të demokracisë, legjitime e kushtetuese, dua të theksoj se sa e rëndësishme është ajo që të jetë tërësisht paqësore në të njëjtën kohë. Presidenti I Republikës ka paralajmëruar liderët e PD-s dhe LSI-s, Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin, se nëse në tubim do të shënohen incidente dhe akte dhune, si në 11 maj, do të mbajnë përgjegjësi. Si e përktheni ju këtë reagim të fundit? Ashtu si edhe ju e theksuat, kryetaria e LSI-s, zonja Kryemadhi, në çdo deklaratë të saj ka theksuar distancimin
nga dhuna, por edhe thirrje drejtuar të gjithë qytetarëve për të qenë protesta paqësore dhe protesta të cilat përfaqësojnë kauzën dhe përfaqësojnë misionin që ne kemi dhe për atë që dalim dhe protestojmë. E drejta për të protestuar është një drejtë të cilën e legitime. Ka çdo qytetar, është legjitime, ka çdo qytetar, çdo i ri dhe i re që i bashkohet protestës. Besoj që në protestë keni parë dhe kemi qenë vetë prezent se si jemi helmuar, se si jemi dhunuar nga ana e qeverisë me gazin i cili ishte vdekjeprurës, mund të them. Po ashtu kemi parë se si jo vetëm ne, por gazetarë, kameramani janë gjetur në situata të dhunës së gazit, por edhe të dhunës të formave të tjera, siç keni parë rastin e zotit Said Dollapi. Kështu që besoj që dhuna e ushtruar nga ana e drejtuesve të qeverisë me urdhër drejtuar protestuesve ka qenë e qëllimshme për të irrituar turmën, për të irrituar qytetarët shqiptar dhe për t'i bërë ata që të reagojnë edhe të reagojnë edhe më ashpër. Dhe unë kam bindjen që pa diskutim protesta duhet jetë paqësore dhe pa diskutim që ne duhet të bëjmë akoma edhe më shumë deklarata ku t'i kërkojmë të gjithë qytetarëve, të gjithë të rinjve, të gjithë të rejave, të cilët na bashkohen dhe janë pjesë e protestës për të protestuar me shpirtin ton, me misionin ton që kemi për kauzën ton edhe për Shqipërinë ton. Kjo është vetmja zgjidhja. Po përsa i takon reagimeve të ndërkombëtarëve të vazhdueshme në fakt, duhet të thënë, cili është mendimi po prapi vazhdueshëm i opozitës, që pavarësisht thirrjeve që janë bërë më parë nga ndërkombëtarët, sërish janë shënuar akte dhune në protestë. Në fakt do të doja, do të doja 11 maj, do të doja shumë që ndërkombëtarët ashtu siç reagojnë me shpejtësinë e erës për akte që i quajnë ata të dhunës, por në fakt nuk janë akte dhune. Ashtu të reagonin edhe për situatën ku ndodhet vendi jonë sot, ashtu të reagonin edhe për lidhjet e qeverisë me krimin e organizuar. Çfa nuk quani ju akte dhune? Ashtu të reagonin edhe për situatën se ku e ka katadisur kjo qeveri dhe ky kryeministër vendin tonë me blerjen e votave, me lidhje me krimin e organizuar, me situatën ku ndodhe sot, por në fakt e vërteta nuk është kjo, e vërteta nuk është e tillë, ata nuk kanë reaguar, reagojnë duke quajtur akte dhune, në fakt nuk janë akte dhune, e shpreha dhe më përpara, janë situata të cilat janë të nxitura dhe janë të bëra nga ana e qeverisë për të irrituar turmat edhe për të irrituar qytetarët që janë në protestë. Të flasim atë që kemi parë, bombat Molotov nuk është se u hodhën nga qeveria. Do të jemi realist për këtë pjesë. Po, por as fishekzjarët, por në disa protesta gazi lociellës erdhi si rezultati i të gjitha këtyre protestave. Jo, në disa protesta nëse neve kthehemi dhe bëjmë një analizë të gjitha protestave, do të shikojmë që ka qenë qeveria ajo e cila edhe pa shkak edhe pa bërë asnjë lloj gjëje, ka hedhur kundrejt protestuesve gaz lociellës duke na helmuar të gjithëve dhe ne që ishim, po që nuk bëm gjë dhe disa qytetarë të cilët mund të ishin edhe më shumë të revoltuar. Çfarë i kanë qytetarët e thjeshtë që janë pjesë e protestës për të qenë pjesë e irritimit dhe për të qenë pjesë atij gazi i cili është vdekjeprurës? Pse? Pse duhet ndodhi kjo gjë? Kjo bëhet për shkak të frikës që ka qeveria dhe kryeministri të tubimit të protestës e cila është e zakonisht shumë madhështore, ka frikë nga forca e qytetarëve, ka frikë mbi gjitha nga vendosmëria dhe qëndrestaria e këtyre qytetarëve dhe të rinjve dhe të rejave të cilët janë në protestë dhe prandaj bën akte të tilla duke i helmuar popullin e tij. Pra shikoni çfarë kryeministri shqiptar i cili jep urdhër që vet ai të helmoj popullin që ai drejton. Prandaj është e pashmangshme dhe duhet më njëherë largimi i këtij kryeministri i cili nuk është gjë tjetër veç se një e keqe për vendin tonë. Po bombat Molotov, flakadanët, pa diskutim, ne kemi bërë thirrjen dhe prandaj dhe zonja Kryemadhi ka vazhduar me thirrjet e saj në të gjitha takimet që kemi pasur, ku kemi bërë thirrje qytetarëve shqiptarë që të kuptojmë që ne jemi në protestë për një mision shumë të madh që kemi për vendin. Ne nuk kemi synim
të rrëzojmë apo të shkojmë dhe të futemi brenda një institucioni. Nuk është ky synimi, o nuk është synimi opozitës. Synimi ynë është të luftojmë për të ardhmen e vendit tonë, të luftojmë për të ardhmen e të rinjve dhe të rejave të vendit tonë, që mos të duan të shikojnë më të ardhmen një Shqipërisë, por të duan dhe të ndërojnë, të jetojnë në Shqipëri dhe të gjithë bashkë të krijojmë një sistem i cili punon dhe na ndihmon në të gjitha aspektet për të qëndruar dhe për të jetuar këtu. I mëshoj këtyre fakteve për të thënë atë pra që ju sapo e përmendët, kryetari LSI-s Monika Kryemadhi, gjithashtu presidenti, ndërkombëtarët e kështu me radhë bëjnë në prag të kësaj proteste. Pra, ashtu sikurse ju përmendët më herët, kjo protestë është legjitime, është demokratike, por në fakt nuk duhet ketë ngasje apo gjasa që të ketë edhe akte dhune në të. Kjo është e rëndësishme, pra mos të ketë një qasje me aktet e dhunës të cilat janë vërejtur më herët. Dhe kjo është më e rëndësishme se kushdo tjetër dhe për imazhin e shqiptarëve, por edhe për çeljen e negociateve lidhur me integrimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian për më tepër. Prandaj edhe thirrjet e zonjës Kryemadhi kanë qenë të herpasershme dhe para protestës, por edhe gjatë protestës, ku kemi bërë thirrje për të distancuar nga dhuna dhe për të mos shfaqur shenjat e dhunës, sepse dhuna nuk është zgjidhje, por zgjidhja jonë është qeveria tranzitore e cila garanton zgjidhje të lira dhe zgjidhje të ndershme për Shqipërinë. Përsa i përket po devijojmë pak nga kjo pjesë e diskutimeve lidhur me protestën. Çfarë ndodhi me komisionerët e Partisë Demokratike dhe LSI-së në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Në fakt, një koment. Komenti im është shumë i shkurtër për sa i përket KQZ-s. Mund të them që KQZ-ja tregoi edhe një herë se si i shërbeu qeverisë dhe Partisë Socialiste. Ky është komenti im. Nëse kam betur diçka tjetër për të thënë në fund të kësaj bisede, në fund të kësaj bisede pak minuta kohë në prag të protestës. Do t'i bëja thirrje të gjithë të rinjve dhe të gjithë të rejave të cilët na ndjekin t'i bashkohen protestës së opozitës, e cila nuk është protestë politikante, por është protestë e njerëzve thjeshtë, njerëzve të lirë, është protestë të rinjve dhe të rejave të cilët sot po e shikojnë të ardhmen jashtë vendit, por nuk duhet ta shikojmë më, sepse ardhmja jonë është në Shqipëri dhe ne të gjithë bashkë duhet të kontribuojmë për të instaluar në Shqipëri sistemin e vlerave, sistemin ku të rinjtë të cilët duan të punojnë, duan të jetojnë, duan të kenë të ardhmen e tyre këtu bashkë me familjet e tyre, të vimë, të punojmë, të ndërtojmë, të hartojmë dhe të jemi bashkë drejtues në këtë mision të madh që kemi për ta bërë Shqipërinë shtëpinë tonë. Për gjithë familjet, për gjithë qytetarët që na ndjekin, të thjeshtë, të cilët kanë vështirësi ekonomike, të cilët nuk kalojnë dot muajin, të cilët çdo ditë janë përballë një qeverie e cila i përbuz edhe i rënon i rënon të ardhmen e tyre, të vinë dhe të bashkohen protestës së opozitës, sepse misioni jonë është shumë i shenjtë. Misioni jonë është për Shqipërinë, është për shqiptarët, është për të ardhmen e vendit, është për një Shqipëri e cila ecën më shpejt dhe më e sigurt drejt Bashkimit Evropian. Unë jam e bindur që protesta do të jetë jashtëzakonisht shumë masive, sepse kauza dhe misioni jonë nuk është për pushtet. Por kauza dhe misioni jon është për Shqipërinë, është për vendin tonë, është për një të ardhme më të mirë këtu, si që garanton dhe arsim cilësor në Shqipëri, që garanton punësim të mirë paguar, që garanton shanset barabarta, për mbi të gjitha që garanton drejtësi të barabartë për gjithë qytetarë shqiptarë të cilët e duan. Kjo që jam e bindur që sot thirrjes së madhe të qytetarëve shqiptarë për t'u bashkuar protestës do t'i bashkohen mira të rinj dhe të reja, qytetarë shqiptarë të cilët duan të kenë një Shqipëri ndryshe, një shtet ndryshe, një shtet që punon për ta dhe për familjet e tyre. Floida, unë të falenderoj shumë që na kushtuat kohën tuaj në intervistën e realizuar së bashku, folëm për protestën që pritet të zhvillohet sonte pra në orën 19:00. Sa ka marrë leje, për sa ka marrë leje opozita?
Sa do të zgjasë protesta, do ta vendosin qytetarët. Lejen na e kanë dhënë me sa pash në një njoftim për 2 orë, por qytetarët nuk i kushtëzojnë dot kohën që duan për të ushtruar të drejtën e tyre për të protestuar në mënyrë paqësore dhe demokratike. Se nga eksperienca e mëparshme, në fakt ka zgjatur më shumë se 5 orë, kështu që janë qytetarët ata që vendosin për kohën edhe për vazhdimsinë e protestës. Falenderoj shumë, Faleminderit Floida, dhe që ishe juve. këtu me mua. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët deri në këto momente. Do të vijoj programacioni në Report TV, shikim të këndshëm. Bashkë ndahemi këtu, miru takofshim.